Plot surpriza vjen përsëri në Super Rini Ring, nga ora 8 e mbrëmjes deri në 8 të mëngjesit. Flisni falas dhe dërgoni SMS pa fund me të gjithë numrat Eagle, gjithashtu Facebook dhe Twitter falas. Përfitoni nga oferta duke dërguar falas në SMS me tekst 8 në 55 055. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Kur u martua Agnesa dhe Simone, vendosën të kërkojnë një apartament të ri. Ata dëshironin një apartament në qendër të Tiranës. Kërkesat e tyre ishin të arsyeshme, ose të paktën kështu ju dukeshin atyre, me 14 dhoma. Ata dëshironin të kishin një kopësht dhe një pishinë në tarracë. Dhe ata ishin të përgatitur të paguanin 1999 lekë. Mëso të marrësh sa më shumë nga jeta. Me iFix, përfito internet me shpejtësi 2 mega, me limit 8 giga dhe Fol Fix 1000 në një paket. Internet dhe 1000 minuta kohë bisedë brenda rrjetit Alp Telekom. Çdo mbrëmje nga ora 6 deri në 8 të mëngjesit dhe gjithë fundjavën. Modem dhe instalim falas. iFix, e gjitha për 1999 lekë. Gjithmonë më shumë. Alp Telekom. Të gjithë dyert ju janë mbyllur, ju ndiheni të pafuqishëm që t'i hapni ato. Ne jemi këtu, duke ju hapur derën e emisionit tonë. Drejtohuni me zemër të hapur për të shprehur atë për të cilën të tjerët mbyllin veshët. Çdo ditë, nga e hëna në të premte, jeni të mirëpritur që së bashku të gjejmë zgjidhjet e problemeve tuaja. Ky program u mundësua nga Eagle Mobile. Çdo të shtunë, ora 20, Klinika 24, një dritare për të gjitha problemet shëndetësore. Komunikimi drejtpërdrejt me mjekët specialistë, zëri i pacientit në studion tonë. Do të jemi pranë jush dhe do t'ju përgjigjemi shqetësimeve tuaja lidhur me shëndetin tuaj. Klinika 24, një iniciativë për të informuar publikun shqiptar me njohuri të përgjithshme dhe të dobishme rreth mjekësisë. Na ndiqni në News 24. Ky emision mundësohet nga And every day it's yeah. Vera Tirana. Preke verën. Uji Trebeshina. Vlerë për jetën tuaj. Nesër në Gazeta Shqiptare do të lexoni rrëfimin e Dashamir Çollakut, ish oficerit të gardës, krushkut të Kadri Hazbiut dhe shefit të kontrollit të ushqimeve në bllokun e udhëheqjes në Tiranë. Si u përzgjodh ai në grupin e shoqërimit të Enver Hoxhës dhe Mehmet Shehut, si kushëri i heroit të popullit Reshit Çollaku. Si u rrahën dy nuset e Enver Hoxhës, Pranvera dhe Teuta për ngjyrën e vaskave. Si e ndoqi këtë konflikt dhe nuk ndërhyri për 10 minuta Nexhmije Hoxha.